Safet Gjici jep dorëheqjen nga drejtimi i Bashkisë së Kuksit pas publikimit të video skandalit ku Gjici kryente marrëdhënie seksuale në zyrën shtetërore. Nuk mund të jem unë më njeriu që punon në atë zyrë shteti, pasi e kam trajtuar besimin e atyre mira njerëzve që besuan e punuan me mua për ta bërë Kuksin një qytet gjithnjë më të mirë. Ndjes të gjithëve dhe mirënjohje gjithë jetën kujdo që më besoi dhe mbështeti. Ishte nderi jetës time që u njollos nga një mendje lehtësie pafalshme. Ndaj sot ndjej detyrimin minimal të jap dorëheqjen. Zoti ju bekoft të gjithëve. Safet Gjici pranon vërtetësinë e videos intime duke shtuar se ka qenë një kurth i përgatitur në detaje nga kundërshtarët e tij politik. Ndjes të thellë publike çdo kujt që sot ka parë një material të shëmtuar video pas një fushate dhe përballjeje jo të lehtë me kundërshtarët e mi, pas të cilës rezultova fitues. Fatkeqësisht, unë ra shpreh një kurth të përgatitur me detaje. Nga e njëjta dorë njerëzish me të cilët u përballa në zgjedhje, ja arritën ta bëjnë në një formë tjetër të pisët, ato që se bën dot me votën e kuksianëve.